Përshëndetje, miq të YouTube-it. Faleminderit për suportin që më jepni, më bëni subscribe në kanalin ton të YouTube-it. Respekte të gjithëve. Jemi shumë afër drejt rrugës për të shkuar 100.000 subscriber në YouTube. Do ju lutesha të mos ndaloni të bëni subscribe, të më ndiqni në kanalin tim të YouTube-it. Do kemi surpriza pa fund, na jepni suport. Suporti juaj do thot gjithçka për mua, e për gjyshen dhe për vllajin tim. Respekte të gjithëve kush më suporton. Një subscribe nga të gjithë ju nuk kushton asgjë, është falas. Subscribe kanalit tim të YouTube-it edhe respekte të gjithëve. Mos ndaloni, ju lutem. Shumë faleminderit gjithëve.